Mishte Euro News, ju përshëndes, vjerim të ndjekim në fakt këtë mbledhje që është duke zhvilluar Berisha me strukturat e partiz demokratike për mbit gjitha me të gjitha ta që morën përsi për të kandidonin në zjedhjet lokale të 14 majt për bashk fitojmë. Me styre janë edhe ata që ja dollën të fitonin në fakt bashkit për katse, përveç zotit Fredi Beleri që tani më djetë historia e ti, ndërsa ajo që vëre është se janë të gjithë në faktë, është zotit Belind Këllici, i cili kandidoj për Tiranë, zotit Luciano Boci, po ashtu e sho të pozicionuar si që dhe arinit i shini në reshtin e parë, ndërsa kra Berishës është zotit Oert Bilyk dhe zotit Flamur Noka. Berisha është duke i falenderuar në faktë të gjithë uh, personat të cilët morën pjesë, qofë në organizimin e po ashtu në drejtimin e fushatave, por mbi të gjitha për kandidatët, të cilët si që thashme herët morën përsi për të kandidonin, për koalicionin bashkë fitoj mes gjithë vështirësive, që si pas berishës ata patën, mes mungesës e një logoje, shinin plan në, në fund dështullër zoti Iglicara në Sevini Re, ndryshen nga zoti Bartës Pahia, apo edhe uh, Belind Këllici dhe Luciano Boci. Me gjitha të, si që po ju thoja, Berisha është duke i falenderuar për faktin që morën përsi për të garonin, ku si pas Berishës, kjo ishte një garë e pabarabartë, për mbi të gjitha kishin mungesën e një logoje, kishin mungesën e emrit të ti që nuk e ka përmëndur ende për të pakten në konferenza që ka pasur më herët, nuk është se e ka lëm pa përmëndur faktin që të koalicioni bashkë fitojmë emri i kryetarit ishte i lirmeta dhe jo, emri i ti, si që thashë, janë të gjithë kandidatët, jo vetëm ata që ja dollën të fitonin, por edhe shumit sa për tyre në fakt që nuk ja dollën të siguronin fitore në bashkit për katëse ku ata garuan. Shkëm të këberisha.